Shifni, nuk e kemi, asë nuk e kemi mendu këtë, ne shpresojmë dhe mendujmë se dhe ta kalim. Në qofë se skalohet, ato e në rrethana tre, atëre analizojmë në kuadrë të partisë, e shofim, po s'kemi një vendim të tilë për dalë për i qeveria tash për tash. Po shihet që bëhet zhurmë për ligjin paramisti, po ashtu duhet të ketë edhe një udhëzim të ri për certifikatat e lindjes. A të thotë kjo që lëkundet ai koalicioni? Dëgjoni, jo se lëkundet, po ka mos marrveshje të herë pasershme në qeveri, që është normale kur ka më shumë partner të koalicionit me një qeveri. Do më thënë, nuk mund të themi se jemi tre parti më të mëdha, që jemi pjesë e qeveri, se për çdo gjë pajtohemi plotësisht të gjithë pjesëmarrësit në qeveri, dhe ka pas raste kur ne jemi pajtu, tash mund se me ligjin për amnesti dikush tjetër nuk pajtohet, por e kemi pa tjetër këtë periud ta hecim së bashku, deri sa të vindryshimet kushtetuse, mandi e shofim e bet.